الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين ثم أما بعد Shumë selame para se t'i dërgojmë selamet tonët për zemrëta profetit tonë, të zemrave tona, të shpirtave tonë, i falenderohemi Allahu Dhul Gjelali cili na ka ba ummet Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam. Shumë falenderime edhe shumë lavdi nga thellësitë e zemrave dhe shpirtrave tonë qofshin për krijuesin tonë Allahun Dhul Gjelal. Salavatet dhe shumë selamet për vullën e pejgamberis, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për gjithë ummetin e tij deri në ditën e lahtaris. Të dashurit e mi dhe të nderuarit e mi, ne sot jemi në një datë dhe në një ditë e cila është datë historike për popullin shqiptar, e në veçanti për neve cilët jetojmë në hapësirat e Republikës të Kosovës, edhe me të drejt quhet kjo ditë dita e paqes. Për shkak se sot 27 vjet zyrtarisht ne të dashurit e mi jemi çliru nga zgjedha e egër e Serboslavisë. Dhe ne i falenderohemi Allahut Dhul Gjelal për këtë arritje të madhe historike, e cila të dashurit e mi koincidon 3 data në njëjtën ditë. Ditën 10 qershor, 11 qershor, 12 qershor, janë 3 data që duhet me mësu secili fëmijë që shkon në klasën e parë, po prej parashkollor e deri taj pensioneri i cili ka bon 100 vjet. Kush është më i vjetri duhet me di këto 3 data që janë të koinciduara me këtë datën sot që e kemi. E për këtë arsye edhe është tepër njerëzit mentar e quajnë këtë ditë dita e paqes, se është vendos kjo paqe për të cilën ne duhet jemi falenderues Allahut natën ditën për këto të mira që i kemi. Mbyllni syt, menoni vetëm para 27 vjetë qysh u kon Mitrovica, Kosova, qysh u kon qytetet tona të bombarduar, të shkatruar në total, përmi 1 milion njerëz të deportuar në 4 anë të botës, edhe e sheti sot mas 27 vjetë të dashurit e mi, me këto të arriturat të cilat ne kemi edhe janë sfida të mëdha dhe jemi duke u ballafaquar me sfida pa fije dyshimi, mirë po si një freski e kujtesave tona, e cila ka me synu që neve me nashtu atë dhe dashurin, e cila do duaj me burun nga imani jonë, nga sakrifica jonë, nga falenderimi jonë që ja bojna krijuesit tonë, për këtë arsye kemi obligim me ju rikujtu juve. E para të dashurit e mi, sot e 148 vjet, të dashurit e mi ka ndodhur një ngjarje më dhore në historinë e kombit tonë. Krerët e shqiptarisë në Prizrenin e xhamis Bajraklis janë të bu të dashurit e mi me ja vendos shqiptarisë themelet e shtetësisë. Krejt këto që ka nërë prej vitit 1878, rezistenca në 13, në 14, në 20, në 40, në 45, në 98, në 99, që ka kulmu me çlirimin madhështor të kombit ton nga zgjedha e Egër-Slove, është vënu themeli në lidhjen e Prizrenit. Këto kur s'bo me harru. Deri në kiamet. Ma unë e menë mirë për cellën e këtë njohuri deri në kiamet. A pesheni që shenë të lidhur atë na xhamia dhe shtetësia? A pesheni që është fryma tolerancës, ato nuk kanë marrë pjesë veç besimtarët muslimanë shqiptarë, po kanë marrë pjesë edhe të besimeve tjera, edhe pse numerikisht ata janë më të vogël se na,
por këtë na nuk lunë relfara, se na kena qëllimin madhështor për të arrit kënaqësinë e Zotit. Kështu Zoti na ka mësuar, kështu profeti jon alayhis salatu wassalam ka vepruar. Edhe të dashurit e mi, prej atij viti 1878, bëni hesab, e deri në vitin 1999 ka 121 vjet. 121 vjet kur ky popull nuk e ka nol për pjekjen për mu çliru nga zgjedha e egër slave. Kur? A e dini të dashurit e mi, kur se arrej këtu po kujtohet një fjali që më ka thonë Mulla Aslan Xhabari, rahmeti po shpirti, i cili nuk u kon veç huaj, po u kon edhe historian. Tha e dini, tha ju, tha so shahidi ka ra për këtë ditë, prej vitit 1878, duhet me ditë numrin e dëshmorëve tonë, sa kanë dhënë njerëz të jetë për këtë ditë që na se dhe quajmë dita e Poçës. A dini çka është kjo ditë? Dita e Poçës. Na duhet po vedia shumë e ultë na fatkeqësisht. Se na duhet toni madh i vogël, besa kena pas ton, po kena harru. Po kena harru, po ne ori kujtoj, son që detyre kam, unë se kam detyrën me punu në parlament. As në kek, po e kam detyrën juve me javqit nërmen. Detyrë tjetër huajgja nuk ka veç me uri kujtu. Me uri kujtu begatita e Allahut. Qka kena thonë? Kena thonë vesh na shlirën Zoti për shkallëcët tonë i madhe i vogël, kena me ro Zotit në sejdë. Tjetëra që tash i kena ndru fjallët na, ja na tash i kena ndru qëndrimet. Ja, na kena arru, qka kena thonë? Ama, kur t'jena veç vetë, e kur t'jena me ro me flejt, e kryt një astake, sytë në tavan, ki me po qka, ka me tonë men që ke thonë. E ka me të ronë men qka ke bon. E ka me të ronë men që shje besatu, e që shje betu. Mirë po të jo insan me gjënohat mëlaj ngarku, për këtë arsye ti Zotin e ke arru, e jetu ke shkel me 2 konë mbi gjakun e shahidave, e ke arru, e kjo është ngjarje që nuk bën me arru deri në kiamet, po do na duhet me bo namaz, me kërku ndihmë Allahut, me fol namaz, ata që e ka nis kësoj pune me bismele e ka nis, o vllosnit e mi. Tjetër atash që po tentohet këtë diskursin me ndërru edhe neve që është nis temeli prej xhamis Bayraklis, e që ka vënu kupolla e kësoj shtetësis me 17 shkurt të vitit 2008, po munohen neve fetarve me na përjashtu. Shpesh edhe na përmeritojmë, po, se po dhe mjana nuk i dojnë, edhe është për ahiret. Që ashtu dreqi ka qef. Dreqi edhe shkohu, kanë qef të i me të po, ti veç për ahiret, ti mos më nuk të mi po shpijat ma të këqia, o të këqia, ti me jetës zhullan, me zdiso horna në për tëk, ti me kom për me veç për ahiret, ti veç për gjenet, ti smeriton. A unë ty të dheqi, unë ta dukaj fëmin, ta dukaj boben, të mësoj qysh me dosht boben, a i të mësën me që boben atje në dëm të plegjve, a i të mësën ty mos me post ka kërën e ndjesis ndaj grus, e gruja ndaj burrit, e mos me post i ka kërën e interesimit për edukimin ndaj fëmijëve tu, a i ty të mësën, se ti e mësush për ahiret, ja, ti veç me avdes, ti rrish me knotë në dërë, ti e libe me legend, tu mor avdes me të spi në dërë, që shto ata kanë qef ty me të po. E të partë të tëndë, rilindas nuk i kemi pas kështo. Rilindas të tonë kanë fillu me bismele prej xhamis, o burr. Për që ata Zoti ka dhënë bereqet këtij shqiptari. Edhe Allahu dhul xhelal e ka bë Zot në tokën e vet. E ka bë Zot shtëpi në vendin tonë, edhe pse shumë dëvënum, por prap më mirë vën se kurrë. Më mirë vën se kurrë. Kto duhet me ditë. Është edhe një datë që lidhet me këtë datë. Aja më dhe historike. Që shumë pak bile. Po tentohet të dashurit e mi edhe tash ka mu morë vendimi. Që runa Zot me bo vaki, mu dënu e prër të UÇK-s atje. Ka me hy, kam plëndrimi historisë tonë. Ma në men mirë që ka për ju thamë. Kjo është tentativë me në ndru historinë tonë. Mirë, po na duhet me kazu të vërtetën se kam na pytë Zotin natën e vërit edhe në ditën e kiametit. Me 10 qershor të vitit 98 është themelu shtabi UÇK-s, amanetja Adem Jasharit u qunë vend. Mos harroni këto. Është datë historike. Në për librat e historisë do të më mësu këtë datë, që lidhe dhe koincidon me lidhen e Prizrenit. Qëri të jepshe? Nuk janë të rastit këtë sene. Edhe data tjetër që na jemi, çlirimi i Kosovës dhe kapitulimi i Serboslavisë në Kumanov me 19 qershor të vitit 99. Këto janë data historike, të cilat
ne deri në ditën e Kiametit duhet jemi mirënjohës Allahut. Ne besimtarët musliman duhet të me fol namazin, jo veç farzin, që kemi farz për Allahit, po me fol edhe namaz nafile, e duha, e namaz note me thonë elhamdulillah o Allah. Pa e din të qëfar gjelozije, qëfar hasedi kanë slavt që na kena shtetin tënë. Që kur të nëllë polici jënë, thëtë mirë dita, të në gjotë jeta, që është besimtar, thëtë selam aleikum, a u latë, a mujtë, këtu në kam shtetë, këtu është veni jënë, fletë kjo është madhështore. So njerë që ka njës të rrugtimi, po kur ka ndonë në fund, kur e kanë këthy kryp, kokën pas, nuk kanë pas, qka ku me shti kokën me ustrehu. E se cili prej atyre që e ka caktu Allah me bo një hizmet, kësoj ka uze, ati emaneti Suleman Vokshit, e Hafuz Ymer Prizrenit, e Mulla Vebit Dibrës, e pljet djetorve ulemove që kanë posë shqiptaria, ne për çdo dekade 10 vjetë, këtu jenë të vërtet o vlazën. Mirë po sot pëse të dashurit e mi, na ka kaplu një dëshprim i madhë. Na ka kaplu një munges e perspektives. Pse të rritë të tanë nuk pëdojnë vene? Pse po këshyrin me dalë jashtë? Pse katune tonë në boshatis? Pse gjamia tonë në tentativë mu mbylli? Jo pse shqiptarët se dojnë gjamin po për shkak mungesës gjematit? Pse shkolla tona me 10 katune ja kanë vënu drynin shkollave? Pse? Pse të dashurit e mi, na ondrat i shohemi veç me ikë për këti venit? A njerëzit tanë kanë dhonë gjakun, jetën e kanë dhonë. Që na me konë këtu zët të dheu tënë. A e dini të dashurit e mi, që Allahu dhul Gjelali e ka begatu këtë shqiptari që ka ro shahadet. E me qëtë shahadet, na të dashurit e mi, kena ofru egzistencë kënë bëtë shqiptarë. Kushdo që të mryshet a thot pasha Allahun e madh, haki ka hitë vërtetës. Edhe ka me dhonë logari para të modhet Zot për këtë vërtet. Mirë po dine të dashurit e mi, thëtë Zoti me Kur'an surën Ra'd, inna Allah la yugayyiru ma bi qaumin hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Allahu nuk e ndron gjendjen e popullit derisa populli mos të ndroj pikpamjet e tij në zemrën dhe shpirtin e tij. Menoni mirë o vllazë. Qasjoni mirë, na ka dhonë Zotit tanë të mirat e Zotit. Na nuk duhet me i humbë as misht të tanë, e as të mirat e Zotit që na i ka dhuru. E gjithë kjo konflikt, gjithë kjo përqarje, gjithë kjo hijanet, pa pas nevoj. Mani me vllazni se këtu përqarje neve na qojnë në vllavrasje. Mani me vllazni që kanë bo njerëzit për këtë tokë. Kjo është tokë ajo në veçantë, s'kena tokë tjetër. Nuk shitët kjo tokë, nuk tjetërsohet kjo tokë, nuk largohet nga dashnia ky vend, ky atdhe. Zoti e mbroft këtë vend. Allahu na lehtësoft ya Rabbi. Prandaj na e dojna një gjenerat e cila ka frikë Zotin, e ka dashninë e Zotit. E dojna një gjenerat, një vajzë, një djalë, e vajza e djem, e nipa e stërnipa, e mesa e stërmbesa, të cilët dhe të cilat do të jenë besnik atdheu tyne. E jo të jenë të varur të dashurit e mi për armiqve të tyre. Sepse na me emën të Allahut po shkojmë. Na po shkojmë, gjenerat pas gjenerate, po desin njerëz dhe matrisë na. Kjo është në dorë të Zotit. Nuk e dim kur kemi me vdek. Mirë po, letë na jetë pengën zamrën edhe në shpirtin ton, një realitet i cili sa do që është i hidhur duhet jetë i ballafaqum me të vërtetën edhe me realitetin, kujt pjalojmë i Kosovën. Në dorë të kujnë apelojmë i Shqiptarin. Në dorë një gjenerate cila ka me zbrit kokën e ti në sezde për Allahun, edhe ka me kuptu mesazhin e Zotit se kjo fe nuk ka orë me shpartalu këtë popull. Ky islam nuk ka orë me na bo Arab. Ky islam nuk ka orë me na bo Turqi. Ky islam nuk na ka orë neve me na indru tradita tona. Ky islam na ka orë me na bo njerëz. Ato njerëziloqet mëdha që ka posë populli shqiptar, babgjyshat e 4 gjyshat tonë, edhe që s'kanë ro shahadet ato të porte tonë. Pa ato të mira që i kanë posë, buke kripe zemër, ky islam ka orëvish thënë be bëmbi bismillah. Thune që to me bismillah, që kaq. Kur ta hanë që ta buke kripe zemër, thuni elhamdulillah, edhe kanë konceptu bukur. Nuk ka orë dini jonë me në ndërru gjuhën tonë. Kjo është parollë e komunizmave. Kjo është parollë e atyne cilët nuk ja dojnë të mirë në shqiptarisë. E që të rumbetohen në emën shqiptaris.
Edhe na kur problem me llojin tonë s'kena pas. Kur problem me vëllezërit e gjakut, besimeve të tjera që janë shqiptarë, kanë venat e tyre gjak shqiptari, kur problem shqiptari musliman nuk ka pas. Kur deri në kiamet, kur s'ka me pas. Sa do që kanë tentuajnë. Mirë po gardian të kësaj paqes, kësaj dite të madhështore, janë besimtarët e vërtet. Zoti është ai i cili gjykon nesër vend takimet tona. Ai që cakton, ai jam xhenetli unë, ai je ti. Ai është Allahu, madje as Rasulullah alayhi salatu wasalam nuk e din për kan. Mirë po çka? Ati tefteri kom i dhon ditë kiametit, kufshëm listën e shefatit ti që ka shkruar dora Zotit. Ati kufshëm fal. Që kjo vëllazën të dashur. E na nuk kena nevojë njerëzit me këqyr me sy tjetër, të egër, përjashtues, izolues. Këtu janë politika të dashurit e mi që nuk janë në favor me fjalën e Zotit. Na jemi ata që i integrojmë njerëz. Na jemi ata që i throsëm njerëz. Na jemi ata që nuk i përjashtrojmë njerëz. Na jemi ata që zgjatum dorën, na shkojmë e trekujtum derën e atij që na e mbyll derën. Na jemi ata që i dhojmë selam atyre që nuk na dhojnë selam. Na i thojnë merhaba atyre që nuk na thojnë merhaba. Na i thojnë aty gjatë jeta atij që Zoti ja zgjat jetën. Ai është Zoti, krijuesi i gjithësisë. Na jemi këta që e reprezentojmë pasqyrë e fjalës Allahut në tokë. O i dashur jem, këta pikërisht jemi. Na duhet sa lypet sot me pas sinqeritet, lypet me pas të dashurit e mi edhe marifet bre. Me pas edhe marifet, feja ka marifet, qytetaria ka marifet. Pse të dashurit e mi historikisht merrni lexoni ti historinë e popujve të shtypur? Pse i kanë rezistu sulmeve barbare të perandorive, të cilat kanë qenë të ndërtuar me zullë dhe me agresion dhe me genocidial? Pse? Se identiteti i këtyre të shtypërve nuk ka mujtë më rëzu, nuk është dërzu. E qështë në këtë poqena, së dhe 27 vjetë, mos me gjetë një gjuhë unifikuse, një gjuhë tolerante mes llojit tonë. A na do më thonë do të mu bo bashkë vish ku na bon hyjim shkohu. Po na do të mu bo bashkë ku jena, kjo e lyp marifeti, ku jena në mirëqenje të plot shqiptari kur s'ka pas mirëqenje më të madhe se sot. Ti jemi më falenderues, ti jemi më zemërgjon. Ta lejojmë edhe tjetëri me menu në ryshe, bre? Po pse ai menon në ryshe? Po edhe pse beson në ryshe nuk do më thonë që është armiku yt. Po pse ai shpreh në ryshe? Pse ai e dën dikën tjetër? Pse nuk e dën çish dën ti, edhe nuk flet çish menon ti? Nuk do më thonë që është armiku yt. O vëllovi jam. Mone se keni me dhonë përgjithësi para madhnisë Allahut. Këto fjalë do të më ngon pe ati që në parlament, në qeveri, ai tjetëri në komunë, ai tjetëri në shkollë, ai tjetëri në xhami, për tonë vlen, këto janë këshillat e Zotit. Këto janë porositë madhnisë, këto janë porositë zotënisë. Kur i ka thonë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, o zotni pejgamber ordnjoni. I ka thonë mos u thuaj zotni pejgamber. Zotnia jam edhe yt është Allahu. Allahu ati kuf shumë fal. Te baraka u taala. Zoti na lehtësoft. Allahu na ndihmoft. Kemi dhënë gjak shumë, kemi harxhu shumë, jemi lodh shumë, por kemi fitu se jemi bashku. E na tash duhet me e vërtetu të vërtetën atij bashkimi që kemi pas në kohë krize. E tash pikërisht bëhet reflektim i atij falënderimit në bashkimin e radhave tona dhe të safave tona. Zoti na ndihmoft edhe na të filloj falenderoj shumë vëmendje, qofshit bekum, inshallah ya Rabbi. Kur kama e fllësht e ushtrisë serboslavisë nuk e prek trullin e shqiptarisë. Kur deri në kiamet, ja Allah, nëse ta mundson Allahu me shkun çobe, ata mundson Allahu me ngjinuni ditë për hotër ti, atë që është 1/3 e natës, lutë be Zotin për çet punë. Lutë bre Allahun, dhul xhelal se para ti një ditë ton kena me dal. Lutë në Allahun. Na mbroft Zoti lirin, na mbroft Allahu mirëqenien, na mbroft Allahu mirësin, e Allahu ata shahida, krye me ta komandantë ynë legjendar Adem Jashari, lulat xhennetit, i kënosht Zotin në Kauther, e në Aden, ja Allah, i kënosht Allahu në xhennetul Firdaus ya Rabbel Alamin. E na mundsoft Allahu mu taku me ta në xhennetet e tij, innehu waliyyu dhalik wal qadiru alayh. Allahu ju begatof për të mira, o Zot, mos na merr rezonin për minareve tona, mos na merr imamin për mihrabeve tona, mos e merr hutben për mimberit ton, mos na merr gjuhën shqipe prej fjalorit ton, mos na merr falenderimin prej artikulimeve të gjuhëve tona, mos na merr marifetin se ky popull ka pas marifet, o i madh Zot.
Po veç ti o Zot e din çush I ke begatu ata pleqe, të pleqeve, ato lëket begata, që në mosët nuk ka rol gjinën ato urtësi, ato mirësi, ato begati. Prandaj të dashurit e mi, këto janë nostalgji që ngërthejnë edhe urtësi, por ngërthejnë edhe emocion në veti. E vërtet ngërthejnë emocion në vete. Kemi pas besën, kemi pas mirësin, urtësin, begatin. Na nuk ban këto me I hup, nuk ban këto me I rreziku. Andaj kjo ditë e paqes, të cilën Allahu njëherë 1000 vjet ja cakton, të na shqiptarët ndodh njëherë 600 vjet. Njerën 600 vjet, në vitin 1389 ka ndodhur, kur Sultan Murati ka fitu kundër atyne barbarëve genocidial, baballarëve të Miloševićit, kundër Karagjorgjave, po kjo është e vërtet historik, to nuk bën me mohu, edhe nuk bën me tjetërsu, pse disa kanë tentativa me I ndrru, por realiteti nuk ndryshohet, e vërteta nuk vritet deri në kiamet. Aja duhet më ofon. I lume ai që e thet, I lume ai që e beson, I lume ai që e sheh me sy të vërtetës. Edhe në vitin 1999. Pasha Zoti I madh është, ai ka caktu. Allah e ka caktu. Sa pesha 121 vjet kur pa unol, ai mulla Aslani më veti sa shahida ka dhënë shqiptaria deri në 99-ën për mi 140.000 vet. 140.000 vet. Mos e harroni këtë shifër. 140.000 vet vllazni për 120 vjet kanë vonë shqiptarët për marrë që këtë ditë për mu shpoll pavarësia dhe na sot me jetu të lirë edhe thët sot me festu me vepra tona. Me festu dhe me manifestu me vepra tona të mira. Zotin e pranoft. Faleminderit shumë, respekt për të gjithë juve që patët sabër edhe ju bane ju mukajet. Këti vene, vllazën, kjo është me të vërtet një mrekulli, pesheni. Fjallë t'i merë era, e sa do që din me full kur s'ko vepra. Na kena vepra. Këtu vepra vllaznia Allahi na e ka mundsu. Jo pse unë kum dit, po Allahu ma ka të fillu, Allahu më ka mundsu. Ju jeni sebeb. Prandaj mos pritoni, edhe postoqin, kur e qesëm, edhe se do ta qesëm, e deri sa të shkojmë deri në fund me bërç, me ela, me emën të Zotit, kanë metë edhe shumë pak ditë pa e përfundu pjesa 2 ballore të xhamis me tullë të zezë e të kuqe e zë. Kena me ndrysh, kena me rregullu, kena me hieshu, kena me lulu xhamin me 2 ballore të jashtme. Edhe te pijat na kanë orë që keni po, edhe këtu kena kur të bëjnë një pastrim general të xhamis me emën të Zotit, kena me shtru e kena mu knaq, e kena mu gëzu, e klimet i kena me lshu, sa të bota pak nxet, e kur bëhet dimën, o kena mu kënaqsh me Zotin, të I boj badet, e të falenderu Allahun, e të mësu për histori, e të mësu për heroina tëna, për burra gra që ka pos ky popull, e ka dhon ky popull. O kime thon hoxhi, jo sa hoti nuk po shumë, po kime thon zgate se u kënaq me shpirti pe lyp, po shpirti pe lyp. O manja jote të lyp, po zemra jote pe lyp këtë muhabet. O je lodh jashtë, je lodh je bombardu pe informatav. Ti je bombardu pe lojmeve. 99% rremet dallaverzumet manipulume, këtu I kitë sakta, këtu janë të vërteta, këtu janë ireale. Kjo është ura jonë që na çon drejt pikës ideale. Zoti na mundsoft, ja Rabbel Alamin. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin Hamidun Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. Vëllazë thot Zoti me Kur'an mos harroni wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin. Mos u shqetësoni, mos u ligështoni, mos u dorëzoni. Jo jeni më të lartë in kuntum mu'minin, nëse jeni besimtar. Haxhi Muharrem, krisja I kametit, rregulloni sofat e folëm gjumon për hatër të Zotit, Allahu kabul na.